Përshëndetje, ndodhemi në Institutin Kulinar Royal. Unë jam profesori Banaku Teti Bodo. Jemi në kursin 3 mujor të barit. Dhe gjatë këtyre 3 muajve kemi mësuar të gjithë ingredientët, përbërësit dhe kemi përgatitur të gjithë gamën e artikujve që ndodhen në bar. 3 mujori jemi marrë me të gjithë gamën e barit. Kemi filluar nga përgatitja e kafes, tek përdorimi i ekspresit, tek koktelet, tek smoothet, tek lëngjet, deri ke gjërat më të thjeshta që mund të kemi në bar. Ky është fundi i kursit, jemi në kursin 3 mujor, siç e thash, dhe besoj që do jenë të aftë që nesër të kenë mundësi që të bëjnë diçka në shërbim të njerëzve. Me që jemi edhe në prag festash, jap dhe një urim, uroj të gjithëve gëzuar festat e fundvitit, një vit sa më i mbar dhe sa më shumë shëndet për familje dhe kudo.